Përshëndetje të ndëruar shikues, jeni me edicionin e lajmeve të orës 8 në RTK. Kuvendin ban seancë plenare, ku në rend dite janë pikat e papërfunduara nga seanca e 15 shtatorit, për të vijuar me pikat e papërfunduara nga seanca e 4 gushtit. Në këtë seancë do të diskutohet për grevën e përgjithshme të bashkimit të sindikatave të pavarura të Kosovës. Ndërkaq kryesia në mbledhjen e fundit nuk ishte kuorumin e mjaftueshëm, megjithatë kryetari Glau Kunjuca në bazë të kompetencave të tij dhe në koordinim me përfaqësuesit e grupeve parlamentare vendosi përmbajtjen e seancës plenare. Në këtë seancë do të diskutohet edhe për pikat e tjera të rendit të ditës. Drejtoresha e përgjithshme e Unionit të Sindikatave të Arsimit të Evropës, Susan Flokken, nuk ka arritur të gjejë zgjidhje për t'i dhënë fund grevës në sektorin e arsimit në Kosovë, as pas takimit disa orësh me kryeministrin Kurti. Me të gjitha pritjet e sindikalistëve për rezultate nga ky takim, nuk është arritur asnjë marrëveshje dhe greva vazhdon. Megjithatë, kryesindikalisti Rahman Jasharaj tha se nuk do të zëvendësohen orët e humbura të mësimit nga grevat, duke u mbështetur te kontrata kolektive e nënshkruar nga Ministria e Arsimit. Presidentja e vendit Vjosa Osmani gjatë vizitës në New York ka takuar sekretarin e përgjithshëm të Organizatës së Shteteve Islamike Hisein Brahim Taha. Osmani falenderoi atë për mbështetjen që kjo organizat i ka dhënë Kosovës që nga shpallja e pavarësisë. Ajo në veçanti e falenderoi për rezolutën që së fundi është miratuar, me të cilën është bërë thirrje që të gjitha shtetet anëtare të kësaj organizate ta njohin Kosovën. Në të njëjtën kohë, Osmani theksoi se për Kosovën është më rëndësi ta thelloj partneritetin me Organizatën e Shteteve Islamike për të luftuar sfidat globale dhe për të gjetur zgjidhje të përbashkëta. Sipas presidentes, forcimi i pozitës ndërkombëtare të Kosovës i kontribuan paqes afatgjatë dhe të qëndrueshme në rajon e Maxher. Kryeministri Albin Kurti ka folur sërish rreth dialogut me Serbinë, duke konsideruar si të domosdoshme arritje në një marrëveshje ligjërisht të obligueshme me njohjen reciproke në qendër. Por pavarësisht përpjekjeve të gazetarëve, Kurti nuk i komentoi deklaratat e fundit për ndryshim në agjendën e dialogut. Ai tha se nuk është e drejtë të komentohen dokumentet që nuk kanë autor. Deri tash vetëm 5 automjete janë regjistruar me targa të Republikës së Kosovës nga ato ilegale që kanë serbët kryesisht në veriun e Mitrovicës, ndërkohë afati i këtyre tabelave ilegale ka dhënë me 31 tetor të këtij viti. Ani pse afati të vendimit për targa po i afrohet koha, në rrugët e veriut të Kosovës shihen në lëvizje vetura të shumta, të cilat ende janë me targa KM. Kjo është një prej qendrave në veri të Mitrovicës ku qytetarët mund të pajisen me targa RKS. Me vendim të qeverisë së Kosovës, aplikimi është i hapur vetëm deri me 31 tetor. Qytetarët sërb kanë mendime të ndryshme për targat. Unë e kam marrë me njerë. Nishtë. Ja vozim RKS. Unë kam tabelat e Kosovës që nga pas lufta. Ja, i më menetës. Unë i kam tabelat e ndërruara. Jo, nuk i ndërrojmë. Pak vetura në lëvizje. Ato që më së shumë të bije në sy janë veturat e policisë së Kosovës dhe të KFOR-it, të cilat vazhdimisht patrullojnë në këtë zonë. Por, sa po zbatohet reciprociteti për targat? Nga Ministria e Brendshme thonë se interesimi për regjistrimin e veturave është i ulët. Deri me sot janë regjistruar 5 vetura në këto komuna, Prizren, Leposaviç, Dragash dhe Gjilan. Ministri i Brendshëm Gjelal Sveçla, të hënën, tha se Vučić po vazhdon me tendenca për t'i friksuar qytetarët sërb në veri të Mitrovicës në përmjet sulmeve. Kosova dhe Serbia janë pajtuar për çështjen e dokumenteve për hyrje dalje, por jo edhe për çështjen e targave. Kryetarja e dhomave të specializuara të Kosovës në Hagë, Katerina Trendafilova, deklaroi se procesi gjyqësor ndaj ish-presidentit Hashim Thaçi dhe të akuzuarve të tjerë, Kadri Veseli, Jakup Krasniqi e Recep Selimi, pritet të fillojnë nga pranvera e vitit që vjen. Ndërkaq sa i përket rezolutës së miratuar nga Kuvendi i Shqipërisë, ku i kërkon Këshillit të Evropës rishqyrtim të rezolutës mbi të cilën u krijuan dhomat e specializuara, Trendafilova tha se nuk di se çfarë do të ndodhë.
Trafiku urban në Prishtinë sot gjatë ditës do të jetë falas. Ky vendim është marrë nga Komuna e Prishtinës me rastin e ditës ndërkombëtare pa makina. Qasja në transportin publik promovon dhe siguron lirinë lëvizjes për të gjithë, pa pasur nevojë të varemi nga statusi i pronësisë së automjeteve, thuhet në njoftimin e trafikut urban. Ndërkohë janë paralajmëruar edhe shumë aktivitete të tjera në kryeqytet për ta shënuar këtë ditë. Të nderuar shikues, ishte kjo e tëra për këtë edicion të lajmeve. Ju faleminderit për momentin, miru pafshim.